Edhe vetë kryetarët e partive në tribunat e mitingjeve tyre, kur prezentojnë kandidatet për zgjedhjet vendore, prezentojnë vetëm kandidatet për kryetar bashkie. Asnjë kryetar partie nuk ka prapati antarët e këshillit bashkiak. Mund të jenë të ulur në karriget mbrapa podiumeve, por në skenë del gjithmonë vetëm kandidati për kryetar bashkie si personi që përfaqëson atë subjekt politik për atë pushtet vendor. Ndaj është edhe kjo lloj konfuzioni sa i përket mënyrës se si bëjmë fushat partitë politike, çka ndikon edhe tek njohuria e vetë qytetarëve për mënyrën se si votohet. Një sondazh të dedikuar kemi bërë para ca kohësh për Këshillin Bashkiak, për të kuptuar sa e njohin si institucion vendor qytetarët, dhe nga ai sondazh, nga ato matje, ne kemi shkëputur sot për të kuptuar pak, tu jemi tek grupmosha e të rinjve në Mosgaboj, Blendi, 18-24 vjeçarët, pyetur në lidhje me disa deklarata për Këshillin Bashkiak, nëse është parlament lokal, nëse njohin janë këshilltar të kryetarit të bashkisë, nëse e zgjedhin Këshillin Bashkiak duke votuar për partit, apo e emëron kryetari bashkisë. Dhe këto kanë qenë përgjigjet që kanë dhënë qytetarët, që tregojnë, po, në një nivel të përgjithshëm, shumë pak informacion, për mos të në fare informacion për peshën që ka dhe për rolin që ka.